Do qohet evangjeli, do thot, evangjeli a i, do thot, po, a i, do thot, ja, shiko, këshu ja o merë qeveria, jo më vla, të vi lavdoshi vetë, ose ja qohet një lavdoshi në shpi. Ilias Hoxhaj, pes i thapo jo, ma tha i tjetri që më tha lavdoshi, shko merë ti. Urdra. Një falënderim për të gjithë ata punonjës që u morën dhe na mundësuan sot në pamjet që ka rënduar. Falënderimi i parë. Falënderimi i dytë dhe më i madh është për ju, kryeministën e Shqipërisë, Edi Rama. Të përgëzoj, të uroj, të dua shumë. Harido Beleri. Nuk është, jo, s'ta jap ty, jo, jo. Nuk ta jap. Ja me atin dorë. Le mu na ngatroni. Jo, nuk ta jap. Jo, jo, e mori një ti, do të marrë shpinën e kushurit tani. E pastaj të vijë ai thot të vijë ai të dali me parull si Lexi. Jo, mo vlla. Jan ekonomi. Hajde John. Urdhëro.